كوني توبيرا كوني جيمر امير سرت جيم كوست تي في ونيو ماتس يوم شتو تاش مليسين مي بيبي نيل مي اوربن يانا تلويت من سويز ار دومينا شوت كا دومينا شوت زامر كوشو شتو يغروش شتو او مي شتو يغروش غروي بات شانا دي كان شو تاتش تون شير بوت بول شانا شو ركولي شو ركولي بوت بول ركولي نالما كو تك ايك ادي كو بونا شان شتو تيو يا تامان بوريم تين مي اوبا Të manë burim të në vena kishu. Qa kur mbesim qëtu? Tre! A mu shtre qëtu? Tash... Tash kur të avin, kur të në masakrojnë? O Arbor, ti ki fajt nëse në vrojnë. Qa Arbor ki? Kolibre... Qa kish aty, qa kishit? Ama ta këshyri qfar shreja kishit, prit, prit. Mu si i mbecit, mbecit mbof, mu si i mbecit mbof, le, le. Arbor, nëse në vrojnë, ati e këtu Arbor. Ha, për di kodin, bat. Qëtuna? Që? Mo su qa hullu qëtu, mëre! Arbre të full! Që ta penin? Janë gjeva pak! Që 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 që? A ka vjen? A ka dun? E miro e mur, a e mur e mon? Hade! Ta shajtë shkodej të bëj! Hade! I shkojnë baston me jo që... Këjto kam doket se o kam shet dikush, ha? Po e ko marrë këtë arme në eronë të burës, po muj me bo kur... Kur zhujka? Une... Ha dhe bëjnë, t'jo japi një urdh të bëjsh t'u shpejt e shpejt. Elegi qërim! Elegi qërim bë babalarë! Shele. Që që tu ko ka një? Kuk! I shkon një, i shkon. Burdajnë se një kalli! E, lesa ki janë, gjuj, gjuj që aty pluma. Gjuj më së po fulan. Sko më snajnë. A ti po ly... A ti po ly pluma, ha? Merë. O, dhe. Gjuj, gjuj, pluma. Qërë, merë arë për shto. Qërë një që... A përshë që to? Torten. Qërë e torten tash? Së torten mëra jo? Po, po, torto, qërë. Nëse më dalet bateria s'kom qka bi u bose dhe veç e 10% e kom telefonin. Na kini pa bile këtu në fillim. Këto të oja. Hajde këthejmë të oja. E për të marrë njëra që atë torte. Torte për thëmë mune. Që torte me bu... Me bu mjallë shru dikujna në shpin. Qëre, qëre, ajme. Fulljon. Një tërhejt. Të në të masë, të në, të funksionaj. Aja, kom gjithë do pluma. A ka dikush mortar? Qyqy, që a kanë gjithë të nëjtë mëre? A përshë që të shpilit? Veq e o fusë që shtu që e më randa, në drejtore? Oj, po ku të shtarë se? Mi mata! Qo? Mi mata sana! Qo bo? A e kja? E... Qo bu mërdo kështu? Kësë mërë të vëhil? Prit mërë e që zgudzoj mund dalë? Qe? Qe ku marrë këtë armë shajze e? Qo që bombja në e këtu? Qa se mora medik? Ha? Qe që unë e kam medik? Qe e medik? Ate troviti, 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 që ashtu, mytë ma, edhe një onelë që ty. Një brëskonë. Ja, ja. Heken. Dëj, ku po shkojmë tash? Dëj o mirë, ade, bëj. Bësë e kena mas të ofrëmi, që a kena mas të ofrëmi? Që aty, a? A pështoj? E, më basë mëre? Pështoj. U këput të mi vro njerëzi qaj. E, kam njëro. Bro, edhe, alo ko këtu? Prit mora, ej, ku? Ku? Ku je, ku je të bëj revive? Spo shom mu, apo shkojmë të cëj që të qa shpejt? Hejde, fis update për një flasë. Hajde. E ko marrë me në keqe,
Njo që ty në kodra, me njerët të cej. Po, po, ato. Po hajt se zhej nga katër, ta mani nga shpërdo. Që ku e nëllët në shpi e? Ku e ka marrë se më që kitin e? Rruj arbër më shumë. Yes, e heka. Ate, hek mu. Pja tyt. Ku? Prejt, prejt, më su bari spawn. Hajt. Edhe pse kina me dek të dyt. Qur. Bravo e një e komi. Ah, kam im, kam im qoq, tash një e. Mbushu mure mu. Edhe në kodra në eltjon. Kuj, kuj, prit mëre s'po kalzon. Qek, qek, ku mëre, qek, hajte, ej. Orë bërë në eltë e në kodra, që atje? Prit mëre të bënë në hill. Hajtaj të mirë, 70 i kom. Kuku që ka u bo mërë bërë? Qërë këtu këtë shpije? Uh! Uuuu! Në sakicaj mu... Nuk dija se qëfar... Nalë, nalë, nalë në përmë... Në përmale. Koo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 
diqë që jam të pështu. Njoni u shtrej që tu. Aha. Ue, ku mëjt me kësit që a bënë revive. Ku, ku, që shkej, ka që të blukë, mëtë në manë fundë. Mëtë me revive, mëtë me thi. Që është ti në gjumë që ta e... Unë e zdi që së pëm herë, diku shtash se që shumë ofër për ishtu. Ku sa njeri e? Që? Kështu? O! Oh. Drejtë në bush në ashtu. Pret. Ajde që ashtu, ka jonë këta? Që mu mëre? Ot, prit. O, po më bombardojnë për tona unë, me burë. Që tam? Zdi ka e, që peqe një tjetër. Që mëre? Jardu me debin dirë. A, hajt, hajt, mos s'ka dert mund është me ndajt gjithës ore që ashtu bërë. Që tu jena në vibat. Po në kanarë dhe për poshti. E he, ka një. Dy, o, kuku sa shpeti kom heke. Orber. Zdi as vet një e ku marë që ty. Qëre, qëre aje? Qysh? O, ka na vjen qaj me kalli. Bravo, horse e killu, 100% horse. Ja kum vra, e kallin ja kum vra. Qëre, snajperista të tjetë të na unë, që kjo është dhvija, ha? Qa, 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 qa. Që 100% po të mbushit, mos më kohën të na, jo me cifulani. Që e kem edhe tankin aty. A dhe shpejt që kjojnë basi që nështë ako shprejt sa kjojnë me që une 50%. Edhe këto mëz... Lis, rrish aty, lis, rrish aty. Rrim më sprek kur gjo iq. Qaj, hajde më shpejt, qaj. Ti mbush i qëto. Revive që ti djallin. Që une i mërva su këput ato ju qup i gjumit. Piv dekjes. Tu ju rizgjallu. Kështu futja mërë qaj me tenki, shkonë smëtan mërë burë. Po, po tut në prija ti snajperistit, atje lërgë me dojnë. Qyqyat, qyqyat. Bënë një rethin, ej. U dojnë, bënë një rethin, më strim tonë aty, përse ta po na mujnë, duhet me shku pak onash, mi shpërndo. Unë e shkova kështu onash, pak ti shpërndoj. Ta shkjudarim në kështu. Do të nami në zonë m'ingushtu ata, jo ata neve. 88. Unë po t'kallëzaj që shduhet. Zhdryp i qaj poshtë. Lema. Prejmë në mo.
Gjina nëllë të dyshish pun. E këtë të vidon pa mua. A, ku ke ti? Alo, jena në video bac. Boa. Alo, video e shtu. A u gati mu kryloja e qysh? 600 o bac, mund është mu kyq, e në zemë edhe 11 minuta. Në qenë ato i morë dëjnë. Qim paska e battle pack. E, jena të shku njejt, ej! Bravo. A shka e Ronja? Dikush, e Ronja shku mati, që që? Përpare, e, kuk! Gjull me dik! Këtë typi që të qenë e, ej, shumë... Shumë i nga të shku... Ka o qaj mëre? Shkoj... O, pra shpush... Qërë një me kalli, ej! Kure? O, kush ma në gjejti mëre qëto? Ka dhimt kjo, besom një. Ka dhimt. Do të mund bush pak qëto. A t'ju shkojmë për jone s'nelt, m'ju dollë. Qërë e snajperisti... Onların askerlerinden birini görüyorum. Qërë e snajperisti... Qatë jo është. Rini vend një sekundë, bre. A ti nxjeva... Ja nxjeva i plum njënit ljergo shtej. Qysh më ka po a i mutë qëtu? Sentry kit të ha zemrën ej! Edhe mvraje, mvrajem. Qëto e këm vra, tash i këm pështu, së pason veç 20 vjet i këm pështu. Oh, fajm deri qapshe, qysh dën zotit, qo i gjinja, Allah. Qërë një? Që, beto e ba një revive së në mikëtë. Shkojmë kontra që shtu që. Mu më shef. Gjujen i bombe që ashtu që stik. Bombe. Shumë bona spawn të ti. Që, 58. No scope jo mej. Kusht heki? I smeti. Uuuu! Kështë që falli me nderit, ja uho të zemrën. Që tu është lëjës e shëtë gamë është dhe. Lëjës e për të nalë ke frymen. Këkë! E heka, e heka. Do të me hekë, do të mu largu pishtujt nga kanë zëpëllu. Shumë jena... Prit. Fuh. O, për indikon bëna spawn të ti. Prit se më kanë gjetë, më kanë zbulu, prit tëna unë, vej. Hini baba. Bravo, bravo, ta shkena me fitu, vej. Po e tu fitu ima. A da dhe heci. Jo, ma, a? Pishtu i ta muj, ma, e? Reci me klipin. Hedep shu, ele keqirin. A, nuk po di, ka o qaj njeri. Uuuu, kështë ko snajperisti atje. Nuk di... Shkoj njoni me... Bravo. Eci njoni. Mam, kapi. Që atje kështë? Ta zamë red mist. Ha, da bon s'fon. Edhe njo... Që stash? Hajde. Ndrejtora atje për spekof. Lis një oka na vjen qëtu në e. O, ik. Këtë do të ndrema le energi. Qëra e? E, edhe një oka qëtu në. Fullin atë tona. Qëtu në. Qëtu në së pëmuj me pa, veç po shkoj rrethëm rreth njere. Valla, do në mi muj që t'loj, a. Valla, shonë e si... Qëra edhe një e? Tash ma e kësha e me kalli ma prejnë. Qërë, qërë, kur të ma mytë, qërë, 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 qërë. Unë jëmë të bëjnë. Aj! Ta mytë.
Po. Ma bre. Ta shkojm për mas. Çka të vjen ai sa? Po. Çka? Çu. Çu. Koko. Çu mora? Çu kum shef aty? E heka. U se kafka. E kapa në dorë. A do na me marr çat? Çu njëri aty. Çaj aty. O, çfarë të shoh. Që të shpi tash me mujt me hiu. Ka 39 ja ku me. A mundet me hyp që të që të shpi këtë po valla hyp. E, të bëj jo plot, ha? Rruj se këtu poshtjën. Kuku sa njeri e. Kone ka mytë që shtu, ku... E ku më zonë të e prej, tha. Ate ti kapëm që se bëhi ti kapëm. Bëj. Şu Allah'ın belası. Bey. Ku si prashm ka boni plum çtu ofra. Çe merren istik ey. Ku? Ço ka bot morva. E o abi makalla. Bret, po de. Kam përzhip. Nuk di çka jon këto. Gaz! Bret, marrë më shumë gjak. Aaaa, më byti bret, deshta me pre. Êshtë bravo e, fitum. Shok më vrenje, si ka përgjit që kjo luft. Mos ta më koshe, lajkojnë të dhe shi video nashme.